Në Kur'anin familar thuhet, më i miri nga ju është ai që sillet mirë me gratë të tyre. Gruaja është amanet zotërinj e jo robreshe. Për shëndetje, dua të jem anonime. Jam lexuese e rregullt e kësaj faqeje. Lexoj histori të ndryshme ku jam për keqardhje, kam has edhe në ato të cilat jam për plot budallakia, marrëzira, andaj deshte të shkruaj për të gjithë ata që po e shoh që po kërkojnë këshilla. Ne jemi të vetëdijshëm për jetën tonë. Ne mund të bëjmë dallimin e së keqes dhe së mirës. Pse mos të kërkojmë këshilla këtu, ku shumë nga komentuesit ndjejnë keqardhje e mundohen të japin këshilla për të mirë. Në kohën e sotit, çdo e para dhe e dyta familje përballet me tradhti të partnerit. Nuk është për t'u habitur, sepse kemi ardhe në një kohë ku e mira nuk vlerësohet, e moralshmja shtypet, i drejti dëmtohet dhe kuzinaja ka marrë ta të pjetën. Të dashura motra, ju nuk jeni robreshe, ju nuk jeni pronë në askujt. Disa fjalë i kam edhe për meshkujt. Gabim ju kanë mësuar të vjetrit që gruaja është rob dhe se nuk ka të drejtë fjale. Gabim ju kanë mësuar kur kanë thënë që gruaja duhet të ulë kokën dhe të duroj, sepse fjala e burrit është ligj. A nuk ju ka treguar rastësisht ndonjë njeri që gruaja është ngritur me fe? A nuk ju kanë treguar që Allahu e ka ngrit femrën, jo robresh, po mbretëresh? A nuk ju kanë treguar që Allahu e ka ndaluar që gruaja nuk guxon të maltretohet, por i ka të gjitha të drejtat e saja? Ju meshkujt, burra, a dini të bëni mend se kush ju solli në jetë juve? Kush fu kujdes për ju deri sa ju u bë të pavarur? A harruat ju që dikush nuk flinte të ndoshta kur ju ishit të sëmur, që dikush ju ushqente kur ju ishit të urritur? Pastaj ju keni motra, keni vajza, a nuk mundeni ta paramendoni se si do të ndjeheni nëse u maltretojnë ato? A nuk mundeni ta mendoni atë, se kush u mbron interesat familjare, kush ju lind fëmijë, kush kujdeset për ju dhe shtëpinë? A e dini ju që Allahu i lartë madhëruar i ka ndaluar rrepsisht maltretimet, qoftë fizike, qoftë ajo psikologjike? A nuk ju ikë në mendje që ai nga lartë të gjitha i sheh dhe i din? A nuk ju frikoheni dënimit të ti? Në Kur'anin familar thuhet, më i miri nga ju është ai që sillet mirë me gratë të tyre. Gruaja është amanet zotërinj e jo robreshe. Askush nuk ju ka detyruar që të jetoni me zorë me ato gra. Në qoftë se nuk i doni, ndahuni, e jo të imbani si robreshe, si pastruese e shërbtore, e tjera t'i keni në krah. Disa fjalë i kam edhe për femrat. E di që femra nga vetë natyrshmëria është ndihshme, e ligjshtë. Ka prej tyre që janë të detyruara të ulin kokën e të durojnë për arsye të ndryshme, ka prej tyre që e lajnë tradhtinë me tradhti. Femra të dashura, hakmarja nuk është e mirë, nuk kthehet tradhtia me tradhti, e fundja ti e femër, ti e nën, ti posedon moral i cili vlerësohet edhe në popull, por edhe tek Zoti. E fundja, se cili e mban emrin e vetë. Me keqardhje shkruaj për ato femra që janë nëna, që durojnë lloj-lloj torturash shkaku i fëmijëve. Mund të i kuptoj ato që jetojnë në Kosovë, sepse fatkeqësisht në Kosovë gratë nuk janë të siguruara e të mbrojtura, po s'po mund të i kuptoj ato që jetojnë në Perëndim, pse durojnë torturat. Kam has në disa shkrime këtu, ku thonë, nuk dua që fëmijët të më mbesin jetim. Po a se keni menduar se ata fëmijë, në aso lloj martese, rriten me trauma? A nuk do ishte më mirë që t'i kurseni ata nga grindjet e përditshme? Femra, mos lejoni që fëmijët tuaj të ndjekin pasojat, mos lejoni që të rriten me trauma, shkaku i një burri, sepse çaj burr nuk është i vetmi në botë. Nëse me të vërtet jeni në gjendje të bëni gjithçka për fëmijët,
atëherë mos duroni tradhti, sepse më mirë është vetë se në një martesë të pavlerë. Po lexoj këtu ku thonë, e nxuna në tradhti, qajti më tha ka gabuar, më premtoj që nuk e përsërit, prap e përsëriti, e shumë gjëra të tjera. Mos e mashtroni veten, lotët e mashkullit janë lotë krokodili. Një mashkull që tradhton, atëherë dijeni që ka pas diçka mangu tek ju pse e ka bë këtë. Një mashkull që qanë e lutet që ta falësh, nuk e ka nga faji që e ka bë, por nuk do të ju humë si pastruse, sepse një mashkull që e do bashkëshorten nuk tradhton kur. E ju ose mundohuni të ndryshoni diçka tek vetvetja, ose ndahuni nëse s'mund të kaloni në për tradhti. Ju të rejat që jeni në lidhje jashtë martesore, ose ju që jeni vetëm të fejuara. Nuk e kam të qartë se si mundeni të duroni tradhti e maltretime, s'po e kuptoj se si mund të duani dikënd i cili nuk është i mirë me ju. Ju atëherë nuk po e vlerësojshit vetën, dhe nuk po e dojshit vetën. E nëse ju nuk e vlerësoni vetën, çfarë pritni nga mashkulli të ju vlerësoj? Jo kur. Për çdo problem ka zgjidhje, vetëm se varet nga ajo sa në jemi në gjendje të përballemi me atë problem. Gabim e keni nëse mbylleni në dhomë dhe qani e pritni që partneri të ndryshoj. Me këtë nuk do të arrini asgjë. Jeta është një, jetojeni në mënyrë të shëndosh, vlerësojeni vetën nëse doni që të ju vlerësojnë të tjerët. E në fund bëjani një pyetje vetes tuaj. A ja vlen për një mashkull që të bieni në depresion? Të keni me dije që të gjitha këto ju qojnë drejt qregullimeve mendore, e dikur do të keni edhe më të vështirë të luftoni me pasojat.